Mëngjes, zoti Patrik. Mirë mëngjes, zoj, mirë se erdhët. E rëndësishme është që unë flas nga digitali, sepse kam doktor, shqyr. Se edhe këtë mund na gatrojnë, se çfarë nuk mund të bëhet. Po flas nga Tirana, por e kam digital doktor. Mirë. Po jo them sinqerisht, ky popull mor. Po si e duromë, ne ka paguar populli më por një vit më për këtë digitalmin. Si nuk ditë shkoj aty, më të rri atje ke dera, aty që ja ka bërë atë kontratë. Edhe ti kërkoj më parat e veta fundja. Që është kjo morti? Qarë më bëndi këtu? Ti më bënë një punë, ajtë të shkëllqyre, sinqerisht nuk e them për kompliment. Po bënë një punë, ajtë të mrekullushme, absolutisht partijake, por vetëm që popli të thoi atë që e mendon dhe plasit shprehimisht ashtu si që ndjenë. Por, Patrik, ja o them sinqerisht, por sinqerisht, dhe një dritare e mrekullushme që është pa partira, është objektive. Këta e kërkojnë këta mbyllin, mor, po ku jetojmë, në mesjet akoma jemi në kone diktaturës, sinqerisht jemi. A i mbylli gojzët të dënonte, këj po mbyll televizorat, që gazetarët po i blenë, në vjen keqë, po bëjt një presion psikologjik në stacionin tuaj, i cili është një stacion personisht dhe për juve i mrekullueshëm. Nuk kanë që të bëjnë dhe kanë dorë. Faleminderit. Mirëmëngjes, miku im. Mirëseret, përshëndetje. Nga Fieri i flasin. Me kënaqësi. Kënaqësi dhe për ne që ju dëgjojmë, ju shohim dhe faleminderit. Tjerë të bindur se do t'ju ndjekim në çfarëdo lloj forme, edhe sikur inkuizicioni modern të vazhdojë, edhe sikur digital bie ema e digitalit, edhe sikur vetë djalli të ndërhyjë, domethënë ne prapë do t'ju shikojmë sepse jeni nga të paktat gjëra me vlerë që kanë mbetur në këtë vend. Faleminderit shumë, absolutisht e vlerësoj dhe respekt. Alo, mi më gjësi. Mirë se erdhët, ju përshëndes, faleminderit. Në ratë të parë dua të falenderoj se dëgjoheni më mirë. Nuk e di çfarë keni bërë atje. Faleminderit. Po si po na? Si po na dëgjon? Jo, ju dëgjoj shumë mirë, prandaj po ju falenderoj. Okej, okay, faleminderit. Se herë të tjera me vështirësi dhe ndoshta edhe ngatrroheshim. Tani se çfarë keni bërë nuk e di, po bravo e qoftë. Okej. Okay. Alo, mi më gjësi, zoti Patrik. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, valla. Faleminderit. U po të flas nga Vlora. Po, me kënaqësi. Kam dy probleme. Po. Mi që kemi në televizionit tuaj që në qani në e altë pak, që zim ku të plasemi. E para përse e përket... Po mundohet në limitojnë, po s'kanë që në bëjnë. Oke, e para përse e përket sinjali tuaj. Po. Më vjen shumë kesh me këto digitalbe që e ka nëshur atë patesisht. Tu në Vlorë e merë mirë, imam të në ka blojë të fjesë e merë mirë, jemi okej. Po. Dhe për tërë ju falenderojnë për sinjali. Dhe respekte dhe manje të nëzorë shumë mirë, si e shumë mrekullueshme. Faleminderit shumë. Respekte për gjitha, vetëm për këtë mos. Nga Kalisi Kukësit. Po. Po ju si na shikoni në Kalis, të lutem. Unë ju shikojmë mi trink, me digital trink HD. Okej, shumë mirë. Më njësë. Dakor. Ju shikojmë. Jemi të përgatitur, sigurisht për të përballuar gjitha këto stiva sfida, edhe pse na konkurenca e pandershme dhe lufta e pandershme e bërë në këtë rast nga digital, sigurisht ja ka pamundësuar qytetarve në disa zona, por sigurisht e kemi gjetur zgjidhje nëpërmjet tring, keni falas në çdo hapësirë të mundshme dhe sigurisht edhe nëpërmjet kablorëve, pra sinjalin e Ora News.